Fundjava sollin e lesh dingut e pranverës përmes recitalit me piano nga pianisti i shkollës Beslidhe Erlis Kuçana. Vepra muzikore nga kompozitor të njohur janë sjellur publikun nga Iriu Kuçana, që maniti performancën e tij duke dhuruar emocione e duke marrë dorëtokitë të shumta. Në recitalin tim pa kisha një program që ishte bajagi, kishte volum, por duke dalë në skenë emocionet ikin avash-avash vetë, bash futesh në atë botën e muzikës edhe nuk intereson mua. Mendova të bëja recital sepse 9 vite punë në piano duhet të tregohen me diçka. Edhe do sot në sonte doja tregoja se çfarë kam arritur unë me 9 vite punë. Siciliano është një pjesë që e kam luajtur dhe më para, por ishte një ndjerë akoma më i madh ta luaja dhe në koncertin e shokut tim të klasës. Ishte shumë emocion i bukur, ishte mbrëmje fantastike. Pritshmëri i ka përmbushur totalisht Elisi. Elisi është që në fillimet e hapjes shkollës, dhe më thënë është ndër nxënësit klasa parë e muzikës dhe ka arritur klasën e nëndë. Pritshmëri i ka arrit maksimum, është një ndër nxënësit më të mirë që kemi dhe të tjerë, dhe shpresoj që ta vazhdoje rrugën e tij të ardhit. Sa bukur të përjetosh emocione si këto të natës së sotme nga nxënës si Elisi, që ne i shikojmë çdo ditë se sa shumë punojnë dhe sa shumë investohen për të bërë më të mirën e tyre në atë që ai ditë bëjë më mirë, në pasionin e tij në muzikë. Një sukses si ky i natës së sotme pranverë në Lis, që është arritur fal punës së madhe të Elisit, prindërve të tij të përkushtuar që e ndjekin hap pas hapi, dhe mësuesve profesionistë me të cilët ai punon, na bën të besojmë për një të ardhme akoma më të ndritur për qytetin e Lezhës dhe jo vetëm. Prej pak vitesh recitale dhe koncerte ndryshme me muzikë klasike janë kthyer në traditë në Lezhë dhe po afirmon artistë denj për çdo skenë. Lezhë ndër vite ka arritur talent të shuar në fushën e artit të kulturës, ka arritur poet, shkrimtar, krijues, piktor. Dhe tashmë shkolla Beslidhja po kthehet në një filianishte të afirmimit të instrumentistëve të rinj. Ky është një prelud i një suksesi të jashtëzakonshëm, të cilin Lezhë ka mundësinë që ta ndjek nga një rand, por do të ketë mundësinë edhe për ta shijuar, sepse këto talente që tashmë neve po i ngjisim këtu në skenë, do të kemi mundësi të ngjitemi në skenë edhe për të mëdha. Koncerti recital pranverën e Lis mbajt të mërthyer publikun gjatë gjithë mbrëmjes në një lojë virtuoze dhe plot profesionalizëm nga pianisti 15-vjeçar Erlis Kuçana.